Shtyhet afati deri me 15 nëntor, intensiteti i popullsisë dhe banesave, lajmi u bë ditur nga drejtoresha i stad Dhurata Dhuli. Aktiviteti i intensiteti i popullsisë dhe banesave ka pasur rezultate pozitive. 540 anketues kanë trokitur në përshtëpi, 3% e zonave në të gjithë territorin nuk janë numëruar. Procesi nuk është mbyllur kryesisht në zonat e rindërtimit si Tiranë, Durrës, Kurbin, Krujt dhe një zonë tjetër që ka zona në distancë të largëta. Nuk ka asnjë gjop për informacione të rrem, kemi shkuar më shumë se 3 herë në përshtëpi. Censi duhet të mbaronte në 30 tetor, por u vendos të shtyhet me 15 nëntor. Dhuli tha se shtyrja e afatit nuk ka kosto shtesë. Drejtoresha vlersoi ecurin pozitive, por pranoi se ka pasur edhe raste refuzimi nga familjet. Për plotësimin e censit.